Queremos saber se é. Vamos saber. Retorno minha se que é or. Hoje na cima de pós. Ma shumë pozita të hapura, sa staf shpejtësinë e rekrutimit që mund. Ma të për pozita të hapura. Ashtu, për shkak ne kemi dikon 70 pozita që ne po gjatë. Po, aty audiencë. Ky është Qirova Pikbes, unë jam product marketer për Qirova Pikbes. Njëri prej produkteve tona, materia që lejon userat me gjithë deri në 30.000 biznese dhe pika interes. E mira e kësa është që mujnë me lyf edhe vesh me një komandë caktume, për shambull vesh pizza nuk kene mujnë me lyf cilin pizzeri po do, po na ti rekomandën cilat pizzeri edhe me lokacion cila është ma. Kosova. Unë kam takuar me cindra mira njerë gjatë këtyre 5 jave. Kam takuar në zëndë, shkollës profesionale, student, profesor, minator, arsimtar, mjek, minator e peri përseriti edhe njerë, cilët balavacion me svita, vështërsi, cilët dhe i kanë edhe shqecimet të tyre, cilët i kanë edhe idejt të tyre. Gjithë dojmë ta kemi një Kosovë matë mirë, duham të kem një vend ma të zhvillum ekonomikisht, ku familje tona kam perspektive më të madhe, ku rinia jonë si qeni jo, nuk duhet dalë jashtë, po të kthejt e pash disa nga kolegët e ju i kanë ardhë nga shkollimet cilat i kanë përfunduar që nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës e vendet e zhvilluar e vërpjane kanë ardhë të punojnë e pikrish në një kompani tjilë e cilë e kryonë një imazh të Kosovës, imazh të vërtet të Kosovës. Ajo qëfar po e shohëm qdo ditë është se Kosova ka nevoj për zhvillim, por ajo njëtën ko qëfar po e shohëm qdo ditë ajo se shpesher është kryuar një hëndek. është kryuar një hëndek mes njerëzve që duan punë dhe politikës, e cila në vend që të zhjith probleme nga njerë edhe me ti përkrijam probleme. Ndësia jam është të kërë të dalë me votu me qeni vendishëm, kanë të votoj dhe pse për votoj, kjo është e parë për të qërë, ndërsta tjetëra më ndoj që kushto e qofi politikës duhet me qenë shumë i hapën edhe shumë a bashkëpunus me qytetarët, edhe me qenë a i bashkëpunime jo vetëm në kohën elektorale, po përgjatë të gjithve mandatë. E vështë një janë 4 vjetë. Po, me qenë qdo herë ma ofër edhe qdo herë me marë ideja dhe mi marë për kërpimet e qytetarëve dhe më mundu me ndërgjegjet pas të përdimemi për të cunë që ato e dim që gjanat nuk bojnë me magjime në natës e për ditës, por me pas qëllime dhe ideale në ta gjatë edhe gradualisht do këshën shku të përmisu. Për shemë, më këmë pas vetë problem të arsimje, këmë vazhdu masterin edhe këmë lanë arsyja ka qenë se platforma ka qenë e 100% në njëjtë me bachelar, edhe ju më shkenim për e sot platforme edhe ju më detyru me elan krejt mas të e. Njoni për sfidat që e shonat më hajon, është në degën e arsimit. Tu njës prej kurikullës, që zgjellet prej stafit profesional, kana e edukimit qëtetror, jo privat, që jo kam kish me qenë se një parë që isha koncentru me regullu, përshka që kurikulla nuk është sfiduse në lidhje me tregu. Nëse tje përfundon një fakultet, e kam lidhje, e kam përshkencë e kompetrejke për shumë, që kam përvoj më shumë, ajo nuk të përgatit një aftushëm për punën që kime e botin të rejtë. Nuk ki praktik një aftushëm
tjetra është stafi, pjesa dërmuese e stafit në edukim shtetëror, sidomos për universitet, nuk është jo profesionalizmi i tyre, po jo dedikimi i tyre i mjaftueshëm sipas meje për studentat e tyre. Më shumë koncentrohen, me thonë, trash për me marrë rrugën edhe me përfunduar orën me shku, se kur çka në shtëpi më kon krenar se studentët e çka kanë bërë. Çështja është që nuk kemi numër të madh studentave që po diplomojnë, tani po ka shumë pak vende pune për ta. Edhe që aty o ka lindur një farë konflikti, më mirë është që me pas pak njerëz edhe që ata me dalë përgatitur si duhet, se sa sasi të madhe e jo kualitet. Edhe si janë zhvillu ka zbikë. Po mendoj ajo është po thuaj shumë mirë ndan krahasim me vende tjera të Evropës. E basket studiues tani një prapavi të cilën ndoshta na ndajmë. Shpreh konsumatorit, po kemi edhe ata që na vjen marrë me thonë këtë, po është 24 orë ditës për në mjaftoj. Po ne shohë që jenë shumë shtypë. Në qëfar aspekt është që kura e ka një ide, nuk e ka guximin në shprej atë ide, se nuk e ja kërkush atë afërsi që mundi ai i mirë, që mos mundi keq, kur e shprej atë ide. Që shmenej që zgjidhë kjo, mas pare u mene që në arsim, profesorat apo arsimtarë të ndryshëm nuk jenë pregatit mas pare vetë, edhe nuk janë në gjendje që kur ballafaqohen me një ide të re, do të them që vjen te një trio, që mendoj që është më së shumti në trend kohor, edhe është ai që më së shumti mund të më japë një sen, një vlerë për një sen që mungon. Sa ai merret në trendin kohor, ai din çka mund të punon atë jashtë. Fjalën e nderi se kanë me qenë obligime jetësore. Obligime jetësore për arsye se kemi dhënë shumë për këtë vend, kemi sakrifikuar shumë, edhe në asë një mënyrë, në gëzoj me leju me dështu në rëtana lirije. Kur që da unë të jemi lirë, asë kush s'po nga pengon, kush po nga pengon? Pas vetës. Ne jemi duke jazën rrugën vetë vetës. Krenarë si jemi të Kosovës, qka si bon krenarë në Kosovës? Edhe një diska tjetër, kapin e kemi, si që po e shërë, shumë të një. Krejt, po e shërë për e shërë. Janë shumë të masterin e fakultetin atë, ja? Jo, veç masterin. E doktoraturën të është? Doktoraturën të ashohi. Ka është kohë. Shumë përbashkë. Shumë përbashkë. Faleminderit shumë.